Hello dhe mirë se vini video tjetër, jemi rikthyer këtu me FIFA Mobile. Po, do ju tregoj se çka ka ndodhur me ekipin tim në FIFA Mobile për ju që nuk keni parë live streamin e dieshëm. Atëherë, para se me vazhdu, e dini vetë, ju mos harroni të bëni sa më shumë like edhe subscribe. Edhe hajde t'ju tregoj formacionin tani. Okej, ky është edhe formacioni im çuna që ka ndryshuar gati komplet, jo aq shumë, nuk e di, nuk ishte ta përshkruaj, por është bo më super se çka qen. Ndryshimet që kemi në formacion fillojnë me Fodenin që është në sulm, që është LW99 overall, do të thonë e kam trajnuar 2 overall. Pastaj dalim tek Viera që është 101 overall, që është mes fushor që na ka qelluar. Mënyra se si Viera më ka qelluar është një mënyrë shumë e bukur dhe interesante, sepse për shembull me një ditë, me datë për shembull, po e marr si shembull, me datë 1 maj më qelloi Viera 99. E mora vjerë në futa në formacion edhe rrita e qova në 100 overall edhe thashë nuk do e rris më sepse është lojtari i parë në ekip në 100 overall edhe më duhet me rrit ekipin tjetër, do të thëmë pjesë lojtarët e tjerë që ti qëtë e 100 që. Me 2 maj pas taj më bje për sëri vjera 99 overall edhe me mirë fati ma që i kisha trajnuar vetëm një overall me një Maserano vjera që ajo vjera që më qëlloj pavarësi se nuk e shisja dot pakton e futa dhe e trajnova edhe qova në 101. Pasaj, Thomas Müller, Müllerin Çabona, kisha nja 18 milion të mira, Pash Royce që ishte të 30 sa milionshi, Müller ishte të 50-ja, bona i logariti dhe më doli që më dilshin legët për me ble Thomas Müllerin, Shita Royce që ishte 96, bleva Thomas Müllerin, 97 stoke dhe e rrita një overall Thomas Müllerin, flak farë. Pasaj më ka qëlluar dhe një mrojtës, që më donë të shumë një mrojtës, më ka qëlluar Gabrieli Arsenalit, që kombinuat me Salibën, por nuk e di vëlla mbrojtja ime ka shumë nevojë për shembull për ku e kam dorën ja ku i bie Roberto Carlos i duhet ndruar se s'bën, Modric i duhet ndruar sepse janë 94 overall stock dhe po të marr një lojtar 96 më vjen tepër në ndihmë, madje madje me shumë mundësi shkon ekipi 99 overall. Edhe kështu pra. E nëse se shikon një ekipin, te ekipi çuna ka ngel vetëm mundru mbrojtja edhe Luka Modric në mesfush. Kaq. Dhe tani çuna, siç po shikoni jena këtu te kjo Toc Arena, provojm fatin këtu te Head to Head, sepse po të fitojm sa më shumë këtu Toc Arena, hapim këtë pako nga 92-99 overall dhe mund ta bije super lojtar, shpresojm që të na bije super lojtar, pse jo. Edhe fillojm, shikojm, a do kena fat apo jo 90 points ai kena këtu. Shpresojm që mos ma prishi që e fi, o bo bo, 100, 200, 101, o da, më shkatroj ky mu. Edhe ku e gjeti tani për video, flak fare. Tuna, do jem full focus të kjo loj, si për një ekipin e kundërshtarit, dhe. Oj, no, ne, po, më do më shkatroj, kjo, kjo do më shkatroj, vetëm, jo që do më shkatroj, po do më shkri fare. Do më fiki karrierë, ka ishdi me thonë, Tuna, është shumë, shumë i fort, fix për video, lale, njena, flak fare, hajde. O, pa doj, direkt në sulm, kjo e bot direkt gol. Okej, okay, e kërfare, Gabrieli me Roberto Carlosin, hajde Ronaldo im. Ma, Thomas Müller, pësë nëzitove. Modric, të Frimpong, hajde Frimpong, Nedvedi është këbo, Nedvedi është i mirë. I ka që gjithë lojtarët e mirë, dreqi. Bravo, Viera, ka me dhunë një lojtarë në 101 shpakten, jo vetëm ti. Mas, ku shkon? Ku vëshkon? Bravo. Ajde. Modric, tek Ronaldo. Messi. Okej. Okay. Hajde me... Okej, okay, topi mirë për te me... Ja, Lucio, i dreqit, sa i shpejt. Edhe i Messi, nuk vrapo do të më shpejt. Oh, jo. Okej, okay, god. Okej, okay, bona fake. Si kur e nëzora për tjerë ndetë e gjusma, pas taj e lash, do më thënë që tu këthet e përsër i mrapsh edhe kë i gjujti topi, flak fare. Një fake i bukur këtu, nuk këng pësuam golin. Hiqe mërë topi në burë, hiqe mërë këtë top. Okej, okay, Frimpong, bravo. Tek Messi. Kujdes me so. Okej, okay, Modric, kujdes. Një pe topin këtu të Müller, okej. Okay. Hajde Müller. No, Ronaldo nuk e mori topin të mamë që duhet. Okej, okay, vazhdojmë, Foden, kujdes. Bravo, Foden. Te Viera, këj funit tek Ronaldo. Thomas Müller, ec. Nuk ec, një, ja. Hajde me so. Ja, nuk mundi. Çuna me fitu unë këtë loj është wow, lale. Vetëm se, na. Bravo, blak. E dyta e që më shpëton, për tjeri.
Ku bona fall më bërë, pse më bërë, pse? Për dalim defendin të këtëni, se dhe jetë bish, bish, ajde i që bravo. O, oh, bravo, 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 bravo. Ujo, qa fati? Okej, okay, e treta e që, o dak, pa i frimpongu e mori topin edhe ja dha. Pse? A e pat, pse boni atë gjë? Ua, wow, qa fati o shok. Mirë që e priti portieri. Mirë që priti. Ofa. Pse o burë i lëshoni topin o burë? Sa ma eqin petë me ato lëshirë me topin. Kot. E mirë, topin pasaj e lë topin aty. E së mon, shi. Qa bëni mërë burë? Qa bëni? Pse qa bëni? Unë e japë atë drejtimin për tek mesja i jepte Ronaldo fenomeni. Pse mërë burë? Okej, okay, më në fund. Hajde meso. Mesi! Ecë aty! 1-0. Okej. Okay. Golin e pare bona unë. Tani edhe po bëni gol këtu, dalë në barazim, po më mbo 2 gola o pika fare. Bravo Messi, bëni gol, okay. Hajde. Eusebio Ronaldo ka bor, ka Eusebio Ronaldo, Pele, e ha, Carlos Alberto, Ala Oroin, qa imi ka ky. Kujdes, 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 bravo Saliba. Saliba, nice. Super. Okay. Super. Plak. Hajde Vjera, hajde. Godite. No, Maldini o dak, Maldini me Vjerën, edhe Vjera plus plus nuk ishte në pozicion shumë mirë. Ishte hajde më. No, hongre gol. Hongre gol. U, bravo, do shtoj. O dak, ky që nga invalido vlla, ka dal 5 herë para portës ime. U, ço. O dak, ka pit drokë portierin, se s'ka mundsi. Lale, një lojtari boni sa ka 2 veta, po them. Edhe Modric, edhe Messi. Ua, wow, a jenë e dveti. Juventino burka që nëjë, prapë se prapë. Hajde Foden, hajde Foden. Hajde, që krehetëm, po sulju mërë burë, sulju. Suja brinjët, bëj një budalik. Ha, bëj Finterin ti, shife. O da, këta janë invalida, vla, me tek Finter kalohen. Bravo, Saliba. Vjera, okej. Okay. Pse ma eqin petë dhe kur kalojnë ato finterin e shpifëm? Kujdes, Foden, kujdes. Fitova? Fal, fal, okej. Okay. Pasë fitova, maroj lojnë. Okej, okay, minuta 87. Mos, dështova, dështoj. I doli koka këtit. Okej, okay, Vjera këtu. Okej, okay, të Foden. Foden i me finter. Okej. Okay. Hajde Vjerë! Po Vjerë, gjuje më të shkretën. Okej, okay, fitova. Fitova vla, kam fitu me një fat, wow, mund themi lale, se ka dal 5 her pora portësime, si ka dash. Lojën e pare fitova 1-0, kjo ishte bish, po të them, po bish ishte, edhe tani dalim të kloja tjetër. Okej, okay, kjo kundërshtari tjetër është i qik më i dobët se aji, është 98-97-97, është okej, okay, nuk është aq keq, sa aji pari, sa aji pari ishte blind fare. Me na fi karrierën ishte. Ta një thjesht duhet me lujt për sëri. Edhe kjo nuk qëra keqin. 100 i ka lujtarët, oke. Okay. Thjesht duhet me lujt me kujdes. Që të fitojmë, oke. Okay. Ajde. Oke, okay. Nuk për i lovizi farë. Ka dalë defending këtë quna. Bërderi sa nuk për i lovizi asi lojtarë. Me gjeno dola me sali banderi të gjusën fusha e këti të. Do lujmë qetë, për deri sa nuk posullet, qetë duhet me lujtë. Edhe nuk vajti mira i krosimi. Ku përshkon, ku përshkon, ku përshkon. Kam bapen këtej. Kujdes, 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 okej. Okay. Ronaldo, no, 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 no! O dak, po mrojtja o burë, ku i ku mrojtja? Pse, no vla, nuk kam mrojtja o burë. Jam kurios, për ta shikoj që kërë i play, jam shumë kurios. Aji numri 6 i ku fare. Saliba, kot. Kuj ka mrojt si të burë, pse mi i ke mrojt si të vla? Mrojt si du të rinë aty, du të cullë me sfushorët. Hajde mes. Oke, okay, frimpong. Oke. Okay. Sa. O dak, që janë këto që i linë topat shua, burë se më fiksu fare. E la topin komplet, po jepe më burë të koma topin.
Ua. Shi, po dihet që do më kaloj, dihet. Okej, okay, topi mirë nga ana tjetër, Mbappé, gol. Dihet vlla, po ai Messi, ai pasoj më burt e koma o burt. Pasoj an komja, ba, sa s'din me pasuo vlla. Ma e gjim petlon. Ja, prit tek pasim gabim, që ishim ne tu bo gol, hongra gol. E bre burt, qa bëjnë këshu më burt. E mërë vla, bo. Hajde vla, hajde Ronaldo. Vjera. O Foden, oj. O vla, këta sulmusat e mi në ndryshojnë pozicion, o vla, se s'ka mundësi. A, vrapo! Nuk vrapon, o vla. Edhe del para, edhe e cëmrapa. E, së mërë burë, shko, sulju, të shkretën. Nuk do, o vla. Hajde mes. Mi që di me bo gol kjo njeri. Se për pas a është i fikëm nga jeta. Mirë që di me triblu dhe me gjujt me hark. E këtë gjë di gjë. As me gjujt drejt nuk din. O kom shtrem saj. Një, dy me një, ajde. Pjesa par. Okej, okay, Roberto. Dil Foden, dil shkretën. Bravo. Ajde. U, ajde! Come on. Hajde, kujdes. A e pasën miku Sali Badak. Ishte në mbrojtje, shkojnë mes fush, vla. Nuk e di se qa, pse kontrollojnë veto, vla. Supozot që kur e kam unë kontrollin i lojtari do të shkojnë aty ku them unë, e jo ku thot loja. Ikon vet budalli. Ku shkon më nëna? Ma eshim pedhën me këto gameplay të kshu autopilot. E kam vdekje. Shipe. As si gjë, neti si statuj mreti. iPad. Neti mrojt si si statuj, unë të shtypa atë për mi fut kome, mi marrë topi. Rrinë të kshu. Rrinë të kshu. Ha, kalo të shkretën, boje gol, i thosht e. Edhe kalo e bori gol. Pse mor burë, pse? Ja, shqip, as nuk i sulet, vaj, i leshtu dhe. Kur i marrë në komandë me vones, duhet të ndryshoj se zbën këtë lojën kjo. E për mrojtje. Mrojtja është shumë e vdekme. Këtu në FIFA. Shumë e keqe mrojtja. është faul, mërë burë se spreku topin, o vla. Ua. Shi qa bën, aj pa qa bën, o vla. Ua, qa, si kur i dha loja fat, o burë. U se kisha fare dorën këtu, hec. O vla, ku i kam litarë, o burë, ku i kam? Do me vrapu tjetëri, o vla, zdo, kur zdo. Jam, mrojtja ime është pa lojtarët e mi, o vla. Më shumë mrojnë a i sulmusi atit, se sa mrojtë si im. Shi që bënë, o vla, shipe. Si, o vla, si dreqin e boni, më buraka në i butona, ku di gjonë. Si, o shok. U, mrojti, më në fund. Edhe tani, o, zoti madhë! O, pse përplasën, o vla, pse përplasën me njëri tjetrin? Ua, s'ka mundësi, o shok. Lojtarët e mi s'mushin, o vla. Nuk mushin lojtarët e mi. Shkojnë përplasën, një që e kapan topi, një që bë mbrojtje, përplasën, shi që bëjnë. Një që e u futa ski. Edhe ato ski, një që zjati komën aji. Hajde, vla, dil njëri para. E, a bëj attacking, vla, se s'ka mundësi. Nuk dun me dal para këta. Gameplay FIFA është shumë i vdekur. I mobile, do më thënë. Jo, nona, jo. E ka na menjën o vla. Ky do jetë blind. Në mbrojtje, do i rinë gjitha ty. Kur videl të porta i me bosh. Fush. Na boje gol. Me loj më leshi. Loj më e shkatrume se kjo. S'kam pa në i erë. Se deri dje ishte mirë. Bëj edhe aksionet, edhe pasat ishin okay. Kur bën këtë update-in e funit, të muajit Mars, do të thënë mesi Marsit, ka ndryshu gameplay komplet i lojës. Mbrojtje nuk bëhet më, pasimet janë shumë të këqija, vetëm sulmi që funksionon. Mirë që funksionon sulmi. Kështë video edhe qive na kur ndodhi ndonjë gjë e bukur. Bye bye.